Uniam Eleona Gauche, përgjese për programit për autonomi dhe akcion profesional me qendrën e Down Syndrome Kosova këtu në Prizren. Shoqata jon ofron shërbime direkte për antarët tanë me sindromën Down në kuadrë të dy programeve specifike. Programi par është programi për intervenim dhe edukim tërshëm që vlen për fëmi, se dhe kemi programin e dytë, programin se li ka të bëj me autonomin dhe aftësimin profesional, që vlen për adoleshentët dhe të rriturit. Në kuadrë të këtij të fundit neve kemi dy synime kryesore. Së pari, krijimin e një autonomie personale, familjare e sociale të antarët tanë me sindromën Down, si dhe së dyti, synojmë të arrim një aftësim të mirëfillt profesional. Në mënyrë që të arrim një aftësim profesional të mirëfillt dhe cilësor, neve kemi punëtorinë e qirinjëve, kartolinave, si dhe kemi edhe kuzhina. Kuzhina jonë është mbushur me të gjitha pajisjet e nevojshme fal donacionit të misionit HELP për Kosovën. Në kuzhinën tonë janë trajnuar më se 5 antarë me sindromën Down, 3 prej cilëve që janë punësuar, kanë hyrë në tregun e hapur të punës. Jemi shumë të kënaqur dhe shumë mirënjohës për ndihmën tuaj misioni HELP, po natyrisht që gjithmonë do të kemi nevojë për mbështetje shtesë, jo vetëm në fushën e kuzhinës, po edhe në gjitha aktivitetet tjera që janë pjesë e qendrës dhe shoqatës tonë.